Janë vrarë prindrit, o zotri. E di që do të thotë të vriten prindrit dhe mos reagoj prindri për fëmijën e vet, është e tmerrshme. Mo. Ti pret tani të bëj arkitekti apo inxhinieri apo juristi apo politologu të bëj revolt. Prindi e prindi, unë për fëmijën tim nxjerr syt. Ti për fëmijën tënd nxjerr syt vlla. Sa e qëllimi? Këtu janë vrarë prindrit, është vrarë prindërimi. Nuk reagojnë. Këtu vidhet margarina, më, margarina nëpër kopshte, nëpër çerdhe, e vjedhin me tendera, më, fëmijës, më, e vidhet fëmijës. U vidhet fëmijëve jetim, tendera për gjasme do t'i blejmë libra, do t'i blejmë buke, gjitha me radhë, ham bukë thatë. Tu ka kaluar çdo lloj norme e vjedhjes. Vidh firon, o idiot, vidh firon, 10%, 15%. Mos prek projekte, mos hyrë në zullum, mos hyrë në gjynafe. Vjedhin te azili pleqve, ajo 5 vjet jetë ka, zotri. 5 vjet ka, e kanë braktisur prindrit, ata fëmijët e kanë braktisur gjithë. Ajo është me plagë, ja fusin dhe këta në i tender aty, për një buk, një buk në muaj. Skandali te onkologjiku, ta çojmë afër të Fiertës se ka varrezat afër, të smurit me kancer. Tu ka humbur çdo lloj vlere, vlla. Ka humbur çdo lloj parimi. Lek, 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 kush i mori me vete, ma vlla? Më thoni kush i mori me vete që ta dim. Kush i ka marrë me vete këto lekët që i kanë bo këta? Ky episod u mundësua nga Red and Black Motors, Stone Mountain Law, Stax Consulting, Eden Decor dhe stacioni i librarisë.